Miqtë mi, përshëndetje. Sot do të tregoj disa sekrete si të godasësh sa më sakt dhe sa më fort mbi gjitha goditjen cross. Cross është ajo goditje e drejtë me djathën, për ato që janë të djathtë, edhe goditje e majt e drejtë, për ato që janë të janë më gjerash. Goditja cross është shumë efektive dhe decisive në për dëmtuar një kundërshtarin në distancë të largët, dhe qëllimi kryesor është të arrijmë kundërshtarin në sa më larg dhe sa më shpejt dhe ta dëmtojmë sa më shumë, duke përgatitur mirë sulmin me dorën në mrenë. Sot do t'ju tregoj duke analizuar çdo detaj, filluar që nga pozicioni i boksit, shikojmë themën se si duhet rrotulluar, vithe si duhet rrotulluar, shpatullat, bryli para krahëve dhe gjitha. Me mua sot është partneri më i mirë, ai që nuk thën asnjë dorë, Thesi im i dashur, që ju këtu shikoni. Si fillim, do ta nisim me pozicionin e boksit, i cili konsiston atë që gjunjët janë shumë përthyera, në mënyrë që kemi një fërkim sa më të plot me tokën dhe kemi shumë balancë. Momenti i dytë është që themra jonë e majtë nuk duhet rrotulluar, themra e shpudhës, këto më gjatë në falë, nuk duhet rrotulluar aq shumë sa që ne, unë e bëri shpeshherë tek shumë trajnerë apo boksierë që mësojnë, kur shikoj që këmba jonë e djathtë rrotullohet te masë shumë. Unë jam i qëllim, jam i idesh që këmba jonë e djathtë do mjafton ngrihet pak nga tapeti ose nga toka për të bërë mundur kalimin e peshës te këmba e majtë, ku këmba e majtë mban dhe peshën përfundimtare, është këmba mbështetëse, nëse këmba djathtë ka rolin shtytës. Nëse ne do ta rrotullojmë jashtë masës shumë, mund ndihem pak më të fort goditjen, edhe pse unë nuk jam dakord, por ne do të rrezikojmë të kthehemi në mbrojtje shpejt, sepse kjo lëvizje ka një amplitudë shumë të madhe, e cila na pengon të kthehemi dhe pozicionohemi sërish në pozicion fillestar, apo bëmi një lëvizje mbrojtëse të saktë. Që unë jam gjithmonë i desh që themra të rrugohet pak, ngrehet nga toka, në mënyrë që pesha të rrugë të kaloj të këmba majtë. Vithet sigurisht që rrotullohen në një moment me themën, bashkë me shpatullat. Shpatullat mundësi të rrotullohen maksimalisht dhe për ta parë nëse ato rrotullohen maksimalisht, duhet vinë re dhe supin tonë të majtë. Nëse shikoni, kur rrotullohet shpatullat plotësisht e djathta, supin jonë e majtë që humbet nga shikimi, pra rrotullohet plotësisht mbrapa, ndërsa supin jonë i djathtë është plotësisht përpara, i cili mbron edhe mjekrën tonë. Që gjithë këtë lëvizje bëhet në një moment të caktuar, kërkon koordinimin e duhur, po ashtu është shumë e rëndësishme që në momentin e fundit të shtemi një rrotullim para krahut, e cila e bën goditjen shumë më thersë dhe e thekson. Pra në momentin e fundit para krahut rrotullohet në momentin e fundit dhe kjo e bën shumë thersë si goditje. Unë do ta tregoj pak edhe në thes ekzekutimin. Duke filluar edhe një herë kushtuar rëndësi pozicionin e boksit, ulur pak mbështetjen e mirë, kemi ngrejt pak themën, për të kaluar peshën të kjo këmba, rëndëm shpatullet, vithën, dhe objektivi i arritur, pesha në trupit që ndonë të këmba majtë. Gjithashtu do të theksoj diçka tjetër, një detaj ndryshëm nga tjerë, që gjithë thonë që krahët do të shkrihet 3 maksimumi, dhe jam plotësisht dakord me këtë, por objektivi nuk do të arrihet në moment që shkrihet krahët maksimalisht. Sepse do të mbasë forca, nuk do të kemi një forcë përplasëse. Gjithmonë objektivi do të arrihet një fraksion më përpara se shkrihet vetë krahët. Dhe ajo duke dallohet kur po të marrim këtu në kvadrat thesin, bryli jonë është pak i përthyer, pra nuk është shkrihet komplet krahët. Kjo do të ka një forcë shkatarruese, nëse goditja arrihet në këtë segment, pra jo nuk do ta kryej, do nuk do ta realizoj krejtësisht, nuk do ta arrij krejtësisht në destinacion duke shtrirë krahun, por destinacioni do ta arrijë pak më përpara, në moment kur bëhet edhe rrotullimi para krahut, që do të bëhet kështu. Ska e
janë si sësa fort jeni fizikisht, nëse adini dhe godisni sakë teknikisht cross, ju gjithmonë do të kaloni forcën tuaj të muskulaturës, pasi godit nuk do tjetë vetëm me forcën tuaj të muskujve dhe me forcën tuaj shpërthyse, po do të vi edhe me forcën tuaj të peshës trupit, inercisë që kalon nga një këmë të tjetra, si që thashë. Kjo është gjithë sekreti dhe mbi gjitha, kjo kalim i peshën nga një këmë të tjetra, ju gënë ju edhe që të mbroni nga godit dhe kundështare që mund t'jem njëtës në tjetën kohë, duke evituar linjën e sulmit, pra nëse goditja është destinuar në këtë drejtim, nëse ju kaloni peshën e trupit, atëherë ju e keni evituar linjën e sulmit kundështare dhe vetë vetëri jeni mbrojtur. Gjithashtu, unë sugjeroj që gjithmonë kur punojmë për përvetësuar goditjen tonë cross, mundohemi që pas goditjes të japim bëjmë gjithmonë një veprim mbrojtës. Në mënyrë që në rastin se ne dështojmë, tentativa jonë dështojmë të arrij objektivin, të jemi të gatshëm ose të jemi gjithmonë të mësuar që të bëjmë një veprim mbrojtës edhe të jemi sa më të sigurt. Dy veprimet janë për mua veprimet e mira mbrojtës. Pikë parë është hapim brapa ose rrugimi i belit i busit në dorën e kundërshtarit. Ta e gjatë ka jonë, në hapë. Ushtrime të ndryshme për ta përvërsua këtë goditje dhe mbrojtje në saj është thesi, shokujim i ngusht, cilën mund të vendosin dhe tyrat ndryshme, edhe mua më përqenë zakonisht dhe tyra e tijlë, përnojnë për 3 minuta, dore e majtë e jonë të mënë gjithë kohës, e të vidhe, kërkuse, gjenë distancën, gjenë hapsirë, gjithë mund të imaginojmë, të fusëm kreativitetin tonë në fund, dhe imaginojmë, do të provokojmë, të kam të pashtu, dhe të tjetë momentin do t'jallë një goditje fort, të do një hap brava, një dhe gjë, kjo është një nga ushtrimet, ushtrimi tjetër është boks në hije, shado, ku në dorën e tjetë mund të majmë një gjithë gjusëm kilogram ose një kilogram, jo më tepër se një kilogram, në dorën e majtë nuk kemi asë, s'kemi peshë, nga së mëdhëm edhe fillojmë imaginojmë para pasyre se për para nesh është kampioni botës një kundështar ideal, dhe ne nga së mëdhëm e të mandi gjithë në mapsirë edhe godasim sa më sakë duke vënd ku marrë për asyjë gjitha ato që unë thash për segmentet. Gjithashtu, detyra me mirë, apo mjeti me mirë është puna partner, duke ndjerë sa më saktë, sa më mirë duar tuaj goditjen, se nëse është saktë, me partnerin, ku njëherë godet njëri, njëherë godet tjetëri, duke shëshuruar, duke përgatitur për para sulmit, sepse një goditje cross pa përgatitur, duke qenë se është larë, është lehtësisht e parashikueshme, duke bërë provokime të qumta, duke punuar me të majtën, atëherë kjo goditje bëhet e parashikueshme edhe në këtë mënyrë mund të jetë edhe efektive. Gjithashtu një ushtrim që mua më pëlqen jashtë masë shumë, edhe që gjithmonë në rutinën time dhe në nxënësve të mi këtu në Arena Boxing Clubet Fitness, është ushtrimi me këtë shkopin. Ky shkopi është jashtëzakonisht një mjet i shkëlqyer për të shërbitur muskulaturën e shpinës edhe shpatullat, që ka bën shumë elastike rrotullimin e shpatullat në qatë goditjeve në boks. Kjo është super ushtrim, që ju duhet ta bëni çdo ditë minimalisht 3 minuta mbas në zakonisht në fund të shërbitjes. Kjo ishte në lidhje me goditjen cross, nëse keni ndonjë pyetje mund të shkruani komentin tuaj. Ju lutem mos harroni të bëni subscribe në kanalin tim në YouTube ose follow Instagram, Facebook.